Reshjet e fundit të shiut kanë ndikuar në përmirësimin e nivelit të ujit në kaskadën e drinit. Kjo situat vjen pas një periudhe të thatë prej më shumë se 3 muajsh. Prurjet arritën në 207 metër kub ujë në sekundë, ndërsa nivelli ujit në liqenin e Fierzës u rrit me 60 cm në 24 orë, duke mos e kaluar kuotën e 269 metrave mbi nivelin e detit, kundrejt 296 metrave të kuotës maksimale. Pas një ndërprerje e thuajse 20 orë, në verilindje janë rikthyer reshjet e shiu të shoqëruara me erë të fort dhe pritet të intensifikohen në orët e pas ditës dhe të natës. Në faqen zyrtare, Korporata Elektroenergjetike Shqiptare ka njoftuar se ka mbyllur procedurën për blerje energjie në vlerën e 11.4 milion eurove për të plotësuar nevojat për të gjithë muajin nëntor. Energjia është blerë me disa fasha dhe me një çmim që varion nga 98 deri në 124 euro për megavator. Ekspertët paralajmërojnë se mund të ketë një shtrëngtim të energjisë elektrike në tregjet ndërkombëtare. Për shkak të vijimit të konfliktit Rusi-Ukrainë dhe luftës së re Izrael-Hamas, por edhe prejshtimit të kërkesës për energji për shkak të afrimit të stinës së dimrit dhe uljes së temperaturave. Statistikat e entit regulator të energjisë elektrike tregojnë se gjatë 8 mujorit të parë të këtij viti, nga të gjitha burimet të shënuar një rritje sasisë së energjisë në raport me një vit më parë, ku për të njëjtën periudhë u prodhua rreth 4.6 milion megavator energji. Kjo situat ka ardhur si rezultat e mirë menaxhimit të prurjeve në kaskad. KESH ka blerë shumë pak energji në krahasim me një vit më parë, madje fondi prej 12 miliard lekësh në buxhet i akorduar për energjinë u rishpërnda për projekte të tjera.